Në zonës përshëndetje, tema e sotme është analiza fjalë formuese dhe morfemore e fjalës. Do shohim fjalët e parme dhe jo të parme dhe gjithashtu do ndalemi në analizën e fjalëve jo të parme konkretisht. Që janë fjalët e parme? Fjalët e parme janë të gjitha ato fjalë që nuk vinë nga fjalët të tjera. Fjalët i bukur, por, mbledh e tjerë janë fjalët e parme. Fjalë jo të parme janë ato fjalë të cilat janë formuar me mjete fjalë formuese ose nga bashkimi dy temave apo me konversion gjatë kalimit të një fjalë nga një klasë në një klasë tjetër të fjalëve. Fjala dritare është një fjalë preardhur, është formuar nga fjala dritë me prapashtesë. Fjala shkollar, po ashtu është fjalë e preardhur, vjen nga fjala shkollë me prapashtesën ar. Fjala ditëlindje është fjalë për bërë, është formuar nga bashkimi dy temave, ditë dhe lindje, dhe fjala e fundit përmbledh është formuar me parashtesë dhe një temë të parme. Ndalemi në analizën që ne mund të bëjmë rreth fjalëve të gjuhës shqipe. Mund të bëjmë analizë sipas formimit dhe sipas ndërtimit. Sipas formimit, analiza quhet analizë fjalë formuese dhe sipas ndërtimit quhet analizë morfematike. Ndalemi në analizën e parë, analizën sipas formimit. Analiza sipas formimit bëhet vetëm për fjalët jo të parme. Ndërsa, analiza sipas ndërtimit bëhet për të gjitha fjalët e gjuhës shqipe. Çfarë gjejmë tek njëra analizë dhe çfarë gjejmë tek tjetra? Tek analiza sipas formimit gjejmë mënyrën dhe mjetet me të cilat fjala është formuar. Ja të shohim një shembull. Fjala përpunim është një fjalë preardhur. Është formuar nga tema fjalë formuese përpunoj me prapashtesën im. Pra dy morfemat që e kanë formuar, dy pjesët që kanë marrë pjesë në formimin e kësaj fjale janë përpuno dhe prapashtesa im. Fjala punim, po ashtu është një fjale preardhur, është formuar nga tema fjalë formuese, puno me prapashtesën im. Pra si që shohim, kur ne bëm një analizë si pas formimit, te fjala gjejmë këto pjesë. Gjejmë temën fjalë formuese, pra tema që ka marrë pjesë drejt për drejt në formimin e një fjale të re, gjejmë parashtesat dhe prapashtesat që si që dim janë hynë pra tek ndajshtesat. Po te fjalët e përbëra, si që ishte më parë fjala ditëlindje, tek fjalët e përbëra, përsa i takon analizës si pas formimit, ne gjejmë dy apo tri temat të cilat e kanë formuar. Përgjithsisht kemi thënë tek fjalët e përbëra kemi bashkimin e dy temave. Ndalemi në analizën tjetër, analiza e fjalëve sipas ndërtimit. Analiza e fjalës sipas ndërtimit quhet ndryshe analizë morfemore, po ose morfematike. Po çfarë do të gjejmë në këtë analizë? Në këtë analizë do të gjejmë të gjitha morfemat që e kanë formuar fjalën. Pra, do gjejmë rënjën, temën, parashtesën, prapashtesën dhe mbaresën. Dhe kemi thënë që të bëjmë një analizë të saktë morfemore ose morfematike, na duhet që ta fillojmë me mbaresën. Shohim shembujt. Është një analizë, po e shtoj që bëhet si për fjalët e parme, ashtu dhe për fjalët jo të parme. Tek emri lulja ose fjala lulja, është fjalë e parme dhe përbëhet nga dy morfema. Cilat janë morfemat që e formojnë? Është rënja lule dhe mbaresa ja. Pra, shohim analizën morfematike të një fjale të parme. Marim një fjalë jo të parme, pra një fjalë të preardhur siç është fjala dorëzoj. Është një fjalë e preardhur. Le të bëjmë analizën e kësaj fjale. Tham që për të bërë një analizë të saktë e nisim me mbaresën. Mbaresa e fjalës është ja. Pjesa që mbetet pasi heqim mbaresën është tema e fjalës dhe tema në këtë fjalë është dorëzo. Shkojmë më tutje e shohim me kujdes temën për të dalluar parashtesën dhe prapashtesën. Prapashtesa është zo, ndërkohë që parashtesë nuk kemi dhe rënja e fjalës është ajo fjala më e vogël me kuptim brenda temës që ne po shohim po analizojmë. Dhe rënja është fjala dorë. Duke i parë me kujdes morfemat që e kanë formuar fjalën, ne themi që fjala dorëzoj është e formuar nga 4 morfema.
si ta dallojmë analizën morfematike nga analiza sipas ndërtimit? Marrim një shembull duke bërë analizën si morfematike, ashtu edhe fjalëformuese. Marr foljen, përfundojmë. Bëjmë fillimisht analizën morfemore, pra gjejmë çdo morfem që e ka formuar këtë fjalë. E fillojmë si gjithmonë me mbaresën. Mbaresa i më. Ajo që më mbetet është tema, pra tema përfundo. Fjala më e vogël me kuptim brenda temës është fjala fund, pra kjo është rrënja. Dhe parashtesa për dhe prapashtesa o. Dua të shtoj këtu që fjala përfundo është një fjalë preardhur që është formuar me parashtesë dhe prapashtesë njëkohësisht. Pra, rrënja fund ka marrë njëkohësisht dhe parashtesën për dhe prapashtesën o. Duke i parë morfemat, shojmë që fjala jon është e formuar nga 5 morfema. Kjo ishte analiza morfematike, pra gjetja e çdo morfeme që e ka formuar fjalën. Shkojmë tek analiza fjalëformuese. Është përsëri e njëjta fjalë, pra folja përfundojmë. Po çfarë kemi thënë për analizën fjalëformuese? Me anë të saj, ne gjejmë temën fjalëformuese dhe ndajshtesat, parashtesën dhe prapashtesën. Tema fjalëformuese është fjala fund, sepse siç e thamë dhe më sipër, tek analiza morfematike, kjo është tema që ka marrë pjesë drejt për drejt në formimin e temës së re përfundojmë. Pra, temës fund i është bashkuar njëkohësisht parashtesa për dhe prapashtesa o, dhe kështu është formuar fjala e re e preardhur përfundo. Parashtesa për dhe prapashtesa o, dhe themi në këtë rast që kjo fjalë, për sa i takon fjalë formimit, është një fjalë e formuar me 3 morfema. Pra, në analizën morfemore doli me 5 morfema, ndërsa në analizën fjalëformuese doli me 3 morfema. Kur analizojmë fjalën sipas ndërtimit, do dallojmë aq pjesa morfema ka, pra dalluam 5 morfema, 5 pjesë të fjalës. Ndërsa kur analizojmë fjalën sipas fjalëformimit, dallojmë temën fjalëformuese, parashtesat dhe prapashtesat, dhe fjala doli me 3 morfema. Duhet kemi parasysh që kur bëjmë analizën fjalëformuese, duhet t'i referohemi trajtës përfaqësuese të fjalëve. Cila është trajta përfaqësuese? E risjellim dhe një herë në vëmendje. Për emrin, trajta përfaqësuese është trajta e pashquar, numër 1-s, rasa emërore. Ndërsa për foljen, trajta përfaqësuese është koha e tashme, veta parë, numri 1-s, mënyra dëftore. Le t'i përmbledhim dhe një herë këto që thamë deri më tani. Pra, fjalët në gjuhën shqipe mund të jenë të parme dhe jo të parme. Të gjitha fjalëve mund të bëjmë një analizë sipas ndërtimit dhe sipas formimit. Sipas ndërtimit quhet morfematike dhe ne me anë të saj gjejmë sa morfema ka fjala ose prej sa morfemash është ndërtuar fjala, është një analizë që bëhet për të gjitha fjalët, si për të parmet dhe për jo të parmet. Dhe sipas formimit, pra fjalëformuese, bëhet vetëm për fjalët jo të parme. Dhe çfarë gjejmë atë? Gjejmë temën fjalëformuese dhe parashtesën prapashtesën. Po në një fjalë të përbërë, gjejmë temat që e kanë formuar fjalën e përbërë. Pjesët e fjalës janë morfemat, të cilat mund të jenë morfema rrënjore, siç është rrënja, dhe morfemat ndajshtesore. Rrënjore, thamë, është rrënja dhe fjalë pa rrënjë nuk ka, sepse rrënja mbart kuptimin leksikor të një fjale, ndërsa ndajshtesore mund të jenë fjalëformuese dhe trajtëformuese. Fjalëformuese janë parashtesat dhe prapashtesat, ndërsa trajtëformuese është mbaresa. Këto ishin një orit rreth analizës morfematike dhe ndërtimore të fjalës. Mirupafshim orën tjetër.